Sot, besimtarët ortodoks përkujtojnë të dielën për para lartësimit të kryqit të ndëruar. Ungjillori Joani, në pjesën e ungjillit të sotëm, shpjegon arsye në vërtet se përse Perëndia dërgoj birin e ti, Zotin ton, Jezu Krisht, për të shpëtuar njeriu nga mëkati dhe vdekja. Sepse Perëndia që dishi botën sa dha birin e ti, të vetëm lindurin, që të mos humbas kushdo që ti besoj ati, por të ketë jetë të përjetshme. Prandaj të krishterët japin kaq rëndësi kryqit mbi të cilin u kryqëzua Zoti Jezu Krisht. Prandaj dhe apostulli Pavli në pjesën e apostullit të sotëm thotë se nuk mburret për tjetër gjë, veç për kryqin e Zotit tonë Jezu Krisht, me anë të cilit bota është kryqëzuar tek unë dhe unë tek bota. Kryqi që në kohët e lashta ishte një mjet dënimi, mallkimi, poshtërimi dhe ndëshkimi, por që kur Zoti Krisht lau mëkatet tona kur kryqëzua mbi të, u kthye në një simbol lartësimi, shpërblimi, shpëtimi dhe dashurie. Gjatë kësaj jave, besimtarët e krishterë ortodoks ftohen të përjetojnë hirin e jetëdhënës që buron nga kryqi i Zotit Krisht dhe të forcohen për të përballuar çdo sfidë dhe vështirësi.